Ndishin të mija, a u konë djali mirë boll, i urtë o konë, kurrë s'na ka idhnu. I la, i ka la katër fmi, dy çika, dy djem, nusën. 26 vjet ka pre drunë në Itali, ka pre. Po. Edhe një drunë e ka pre nalt. Po që ajo është? Po e ka pre a drunë nalt, a na ajo ro për mi tjerat në koron tukë. Ky edhe hi fukaroja mi pre atë tjerat edhe le të rrëzohet kë. Kur i ka pre atë tjerat ky o sjell druni rr i ka ro mi bezdisë që. Valla bre, jom konën në qatë jenë bahçe të punuan. Me një bahçe, a një djali vllavit, i vogël. Tha o bas, tha, po vjen tha te shpia, tha se po të thirrin tha familja se Afrimi tha Ka bo një ndeshje, një ndeshje thej kaj. A të kum ka thonë ka bo një ndeshje, e kum di që edhe më ka lëshu kont. Jo marrë, kur jo marrë që aty sakokit, ish mush sakoki edhe këto ish mush këshije, familje. Edhe pisamën e qatina që u zateta, O Haki, Haki e ka po themi, edhe ajo dikën. O Haki tha shka kobre, kurgjo bas, kurgjo dhe kojke. Kurgjo bas, kurgjo. Po Afrimi ka bon pak ndeshje. Ne, pak ndeshje ai myt në vend. Erdha unë këtu, kur erdha flet njerëzi. Nuk po më bojnë një herë hec zonë, mos u mërzit, mos u mërzit se quhet djali, ka bon pak Ka bon pak aksident, aksident, nese, aksidenta, edhe quhet, quhet, po bënë burri fort, mos u mërzit, një djali vllavë që një në me që shpije që nej. Tha basta, aj vëlloj, tha, s'e di a merr mirë, a merr keq. Tha, Afrimi, tha, ka dek. Tha, po mos u mërzit, tha, bënu i fort, Tha se vijnë gjinja më të po, do të më kallzu gjene që ka dek, edhe... E idhnim kom sot që ju që a det po. Alla bre. I kotri bukavisim, ndishin të mija. Këtë një here nuk i qëjnë në, në për shpi, i gjojnë shumë e qash në për doktor, ju i jena konë këllat lë. Po, mëre. I kotri mu ka rritë. Po mërë jaron jem vëlloj Borë që kjena këtyne plok plok Atëhere A u konë djali mirë boll Atëhere I urtë o konë kurrë s'na ka idhnu I la, i ka la katër fmi, dy çika, dy djem Nusën Faleminere apet pi Zotit Me ka lon derën çel I ka lon katër evlad dhe katër evlad mija, dy çika, dy djem Krejt jenë martu, krejt jenë shkollu, qysh ma mirë Po, na dy Në Itali janë çikat Na dy plesht Po dhe rezalla që të me kërku të pont Po, mirë shka banë. Sikur të gjithë prindërit shqiptarë që sakrifikojnë të gjitha për fëmijët e tyre dhe nuk shohin asnjë pengesë kur është puna tek ta. Edhe Shaban dhe Habibe Feka nga Carraleva e Shtimes kishin bërë të njëjtën gjë. Kishin rritur me dashuri dhe vuajtje dy djem, të cilët në moshë të hershme kishin vendosur të emigronin në Itali. E për fat të keq, 4 vite më parë një aksident në punë ia kishte marrë jetën djalit të madh. Këtë gjë ata e kishin përjetuar tejet rëndë. Djalin e tyre Fatmirin, ata e kujtojnë si një njeri të ëmbël, i cili me mirësinë e tij kishte lënë mbresa të mira tek çdo njeri. Në atë fillim si kënani edhe familja që jenë konë kësaj që po të tham, mas 10 dite nuk ja kanë shkuar që njerëz të ardhë, mos u mërzit, mos u mërzit, mos u mërzit, mos u mërzitni, mas 10 dite ka ardhë. E kanë prunë shoqnia, kanë prunë. Po, me ta thonë drejtën se nashta, nashta fevrojnë e kanë me këtë fjallë. Po, faleminere pitina, ai nuk na ka lon telashe. E ka lon derën çel, e ka lon pasuninë, ja ka lon, ja ka lon aresë penzijen. E dyta, se mos të munoj në i kanë, po Të në të mira ti ka lon. Zoti na rujt, ma ma pas myt në i kush. Çka me bon? As se Ai, ai shkoi i ri. As ja le, as kurgjo e. A, va, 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 më të më të krye këtonja. Ku kënona jeme, pore, prapë, pore, prapë. O konë djali i urtë. Nuk muj bërë që m'ja u kthy njerëz dhe sa njeri o konën. O konë i urtë, ai ka shkoj ke një fjallë të mirë, ka shkoj ke fol, kesh. Ka me bon. S'e di. Ka pas shoqni të mirë. Boll. Valla, dalke, se pjushë dhebe, dalke në sabah për këtu. Kur dalke o zërë qështime, në kësha marke. Po. Tjetra, bëjke vaki, se vëlloj si ju rrej, bëj vaki që arke për Italie, bën vaki dinar s'ka pas në xhep, a kur i thesh me na dy flesh, apo na çon dikon putheke. Qa që konë i shoqnushëm, vallahi edhe ky tjetri, edhe ai që po tham që ai rahmetlia, 120.000 herë faleminere se tyben jam të u livdue. Na kanë ngue, s'na kanë idhnue. Faleminere, apet për Zotit. Na i kalon derën qelë. I kalon katër evladë dhe katër evladë mija, dy qika, dy djem. Krejt janë martu, krejt janë shkollu, qysh ma mirë. Po, na Në Itali janë qikat. Na dy plesht, po dhe rezëlla që të me kërku të pondë. Po, Reni shka banë. Shabani dhe Habibja tregojnë edhe për kohën kur të dy djem kishin vendosur të emigronin në Itali. Dhe vendimi i djalit, i cili pak kohë para se të humbiste jetën, kishte vendosur të kthehej të jetonte në Kosovë. Ata thonë se ka qenë shumë e vështirë t'i përcillin për mërgim të dy djemët, duke kujtuar se i kishin rritur me vuajtje të mëdha. Ka shku që 24 vjetë. Që 24 vjetë? Po, vëlla. Itali ka shku me gjithë vlla, ai vlla dhe ai vogli, i vogli, si, i vogli pi tham, ai ma përpara ka shku, ai 26 vjetë i ka që i ka punu në Itali, qështu me malë. E ky të na ma, ma sanina ka shku, ky 24 vjetë i ka bo, t'i pre drun, Në qatë fillim Italia nami, nami pagujke, masanena, vëlla, Italia hara o, u, u ladhën, u mërzitën e punë e rane, u shpak, u, u ftofën ma shkurt krejt. E ai vogli hala është atje. Ai katër qika e një djalë, pesë, gruja gjashtë, besë shtatë. Shtatit janë Itali aty. Që tu e ka djali vogël shtëpinë, po me krejt minë është atje. Se njerin me akuzuen, që Valla bre qyre filoni ka punu ma shumë e ka bon qështu e ka bon që kohe, aja akuzim o. Po, jo vallahi nuk i thesh në ashtu se djali jam, pa edhe vllavi yt ja teja, ki qef Gjermanie me pru qëtu. Po, nuk i kom thonë ashtu, thash, o, në embre, thash, po punojmë, bre, thash, të këshia, dhe kanë maru shpia që të pari, thash, edhe po blinë, bre, banesa në Lipjane, në Prezaje. E, tha, faleminere, tha që thoe. Tha, unë do me thonë, tha, ty diçka. Tha, kur fol, tha, mos i kufsha. Shka kanë ble, të kanë ble. Tha, boll, tha, e kam, tha, unë që fëmijën, tha, i kum shkollue. Këj qikat, tha, që ty ben janë në Itali, tha, ma shkollune, se qikat e mija njerëzit. Edhe djoli, tha, edhe krejt, tha, dhe boll e kam, tha, që piq atje, tha, nuk ma ban, tha, nuk ma ban, tha, Ai borxhlia, kur tha, kur tha nuk ma ban, tha borxhlia, pej qatit, si më ki borxh, kuj tha nuk i kam. Vallaha, kur kanë dalë dy djemë për shpije, mu ka dëkë që u rrxu kodra, edhe ty be, qashtu m'erdhi mrama. Ky djali është, po rrallë po vjen, ata fëmija tash janë hinë për shkolla, Që dy tri herë që po vjen veç me gruan. Tash edhe grus i ka dek nona, ja nisa po koj, po vinë të kunotat me më pa. Erdhën me nej. Mëri, tha, kur s'kena ni me bon gjas këtë voj për këtë mi kesh. Thash, vallahi, po baj voj, thash, ha më i kesh, a koni mirë, ha më nusja tash ti nuk na hëd me ardhë. Se, Tjetër, mas nonës. A di, mas nonës, ajo ardhë ke me po nënën e vetë, ky nënën e vetë, tash vallahi rrallë po vinë. Kur ka në fund, kur ka shku djali për Itali, i ka thonë qësaj Lukës, hoj nonë, hoj. Më pështu letë. Tha, mos e mërzit. Mos e mërzit, tha se edhe që si huvi. Tha se ty dhe tha ko që ju më lodhë. Tha se edhe që si huvi, tha se kena me marrë e na, kish me marrë ai djali rinë. Sa ta morëm që të nuse, tha se vallahi, tha mo, nuk ka me shku se ju më lodhë. E, Me qatë fjallën e mromë qata ma la, unë me i mëtë qashtu, s'nati as, as një muj ditë. Mërgimin e urrejnë, për shkak se në fillim ia largoi dy djemtë, e pastaj njërin ia mori edhe nga jeta, por përsëri Shabani thotë se kanë arsye pse po largohen jashtë vendit, pasi po e kanë shumë të vështirë të gjejnë punë në Kosovë. Mirëpo kjo kundërshtohej nga Habibja. Një gjë që u vra shpirtin të dyve është mosardhja e nipave për pushime në Kosovë. Vallaj, Po, bre, ja, ja, se cili e di punë të Ja, vetës. po, në unë prit. A, bre, katastrofë. Këta të janë të një valla, nuk janë marak. Shka me bon këto? Qysh be shka me bon këto të natë mirat janë? Po, zotin, shka me bon këto? Të natë mirat janë Ja, Kosovë. Allah, rinia, rinia. Rinia, qaj që del që atje, Gjoja punë këto. Nal bëll, po punojnë e bëll kanë, kur që të kushte si këna Ti pas. kije. Pa shuj se krejt kanë vallohi, se kushtet e të sëdit, kur si këna pas, me agja këna gatue, me saqe, me ase edhe jena knaq. E tash të natë mirat janë. Elhamdulillah, mirë. Zjarm shkollët, me struj pjekin, me struj hjekin, me struj qesin kusin, Se, se po ta marrë menja që po dalin. se di. Ja, ja, se di, ja. Ja, se di, se di janë në Që dorë. djali ku e ka shpijen me të natë Ja, mirat, ja, kam ja mojt. jo kam ja mojtë Ja, kam sa, ja mojt. po jenë tranu. Kam ja mojt. Ku ku bre? Ej, na dol pare bre. Jenë tranu, ku Ka se? bo men që vjen kjo ja. Dikush ka shku me met pa men. Nuk në më mëtuane. A, se, se pak kije. Po. Ka. E ata, ata rinia, bon ma ki vëlloj buk, s'kan mogje. Jo, jo, Ka një, ja, jo, ja, jo, po, po vëlloj, shih një ja, unë ku që nuk naq. Po. Shih një unë që nuk Tashi- naq. Qysh bërri shpia Për me thot? fol drejtën, Tonat mirat i kon për me fol shpia drejtën, e marune. kanë lëshu udhën me met pa men. Të një edhe që të rënon le edhe dikon me full. Edhe në që të rënon pi hupin bre thmin. Vallohi dy herë o kon djali thmija si kanë ardhë. Jo, mos u vëmarrë dola se pa nal, dola që të u gëzova që po vjen, o, o na jem ta shkuj ki thmin. Tha i nanë, tha që më erdhen. Që ish lëkës i lë thmin atje. Tha, lut njonin ju, vëlla se s'pe njohëm kërkon. Lut tjetrin s'pe njohëm kërkon, tre thmi i kish E, lënë nuk atje. kena të fjallë. Nuk janë, po janë drejta. Janë. Ty ben rajkur. Po hajde veç fëmija to. Ani, ani, unë s'po tham, ata dëjoja. Gjithëve, Thash, nuk po pse duhen dhe djali jem, thash, nuk e ke marrë thmin. Ku me Tha shkuan? vallohi, lut njonin, tha Atje, ja, sarke. tash ju ka Lut bo njoni, shtëpi vetja. lut njoni nuk ardhke. Po pse? Se s'me njohëm kërkon. Vallohi nejti djali një javë, minzi që nejti se me marak fëmijëve atje. E vallohi hupën fëmijën. Ky i madhi, ma i meqëm, ky ka pak i ka marrë, po fëmin i lonke këtu, na i këshërshmi fëmin, ju për të vëcër fëmija, e gruja shkojke, po nuk nejke shumë. Gruja shkojke një muj, një muj e gjys, na fëmin i këshërshëm, a dyqysh fëmija na dojshin. Ata tregojnë edhe për dashurinë që ka ekzistuar në të kaluarën, e që tash ka filluar të humbas. Sidomos tek çiftet e reja, të cilët po ndahen pa arsye. E teksa flasin për të kaluarën, nuk hezitojnë të tregojnë edhe për problemet që i kanë pasur në çift, por që sot i kujton si raste gazmore. Ka hup dashnia me të madhe. Jo, Nuk be e s'po na dojnë bën njoni kërkush. shoqin me po, me se- Kërkush s'po na s'po na bën Të kurgjë. tjerë the, sa ta duhem në njoni shoqin, pe sa nuk e duhem, ka me shku katastrofë. E kur ta duhem në ndeshëm, ndeshëm na me ndesh njoni shoqin, ka më drejtua. Albo që që shumë shtirë e kena më drejtua. Qëre, Nuk i kena vllazit, na gjon s'pi ju bojmë kërkuja s'po na bën tash ti. Pse mu kojt pi dikuj? Ja, vallahi jo. Vallahi bre ju, ju ty be ma mirë këna qu. Tash ti se po na nin kjo motra pa vjen keq. Dy, që është sa ligji ka ardhur, dy fjalë burri mi bom me gruan, fillon sa nis. Jo, jo, krejt nuk shkojnë, ajo dal në fore se nuk shkojnë Po krejt. thot milicia më ka ra, qështu qështu, ka milicia ta. Po si kum kam zu as në nësneme, se jo, E, qëre, e kena rreka pak. Kena rreka pak. Po pasha, i ka pajtu me një herë. se ku gjojë. Nuk kanë gue. Ai bi, E, valla. ai bi, Tash një gjaromi ka thonë sherit. Pasha zëtin, zëti s'rehet, një herë nuk e di për shka mrohe A, mboni di, që bre. të ple. E për ka? E nuk e di tash ti kum harru shka o konën, veç mro që tu si ple. Pasha ki A, shpirt. bone shka zënë. Nalti, A, kur o ordhen, korite. kur o ordhen nona, E, ja kur o boba, ordhen nona, boba. tha, o i bi shka ki që aty, thash valloj, thash ty, ty, ty shkurtu do drun, thash një remi druni, thash më ka ra. Një pa që ka lëzu mesha që të. Kur si kena kallë? Jo, s'ka guxu. Sa më kena hece poshtë. Një me, hece poshtë, se s'më kish marrë dikur si ti. Valloj. Ja, di kush kish marrë tyje? Po ma hitën. Alo, a di kush kish marrë tyje? He, ne budon. Jo, valloj, veç mi agri kumpirat. Një me, bash ashtu. Sen nuk i ka me vy mo. Po, mas, mas një... Po, valla. Mas një kuhe, po. Ja, po, valla, ja, për pishman, po. Ka vujt kjo, dhe shumë mos e të cojna kanë vujtën. Habibja tregon për raportet të cilat i ka pasur me vjehrrën dhe kunatat e saj, teksa thotë se respekti për vjehrrën ka qenë më i madh. Me vjehrra ka ardhë me mu e te vdekje, me mu ka nej, ja vallahi unë e kum, e kum desht edhe mirë, pasha zotin po më shtin me fol, tej kur o hije në Kopatil, shpinën ja kum përku. Ka një herë. Ka një herë, ka një herë, ka dy herë. Ajo ka të reja i ka pos, pse ardhë me mu? Po ma i vogli. Vallahi ma i vogli. Vallahi, pasha zotin. Një herë me ligja konën ma i vogli. Halo, pa u do vllaznija. Unë të të shna, të ishna me bo mos me ardhë vjehrra me mu më kishin holki, që jam ma e vogla. Mirë, vallahi. Pasha zotin vjehrrën e kum pas, vjehrrin ju, se i kish pas dek burri herët, me vjehrrën e kum çu mirë boll, Me kunata mirë boll, me kunet faleminerës 100 herë, kurrë llaf s'kum ndrru. Edhe ata vallahi se m'vdeshin të mija, kurrë as kunatat, as kunati nuk ka thonë pse pe çoni te doktori se m'vdeshin të mija jo pa vakt, jo me vakt. Ndërsa Shabani tregon se si erdhi deri tek fejesa dhe martesa me Habiben. Po bre vallahi, që të oni Carralevës, kjo i ka dojnë Carralevës. Po ata nuk janë, nuk, nuk, Nuk e kum dit ku po shkoj bile. Na jem Kastrat, ata janë Krasniqe. Hajtë na, këti më dhavet madhi që pason që kështu kështu, e kam bre një vend në Belencë, motrën e ka pasaj në Belencë. Thate, Du m'ja nxirrën, du me nxirrën, për këto. Jo, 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 po, ai, ai e ka nxirrën. A i ke po ma herët? Jo, me farë, këtë një herë. Farë të poni. Ka zënë kur e pa nuse, qysh të dëkt? Ai, mos e po foli, kjo, to, po tive në kom ditën e shështë nusja. Ata thonë se me ardhjen e pleqërisë, jeta e tyre kishte ndryshuar dhe nostalgjia për rininë është tejet e madhe. Por siç thonë ata, për t'ua lehtësuar jetën të moshuarve, të rinjtë duhet t'ua thonë ndonjë fjalë më të ëmbël dhe të tregojnë respekt më të madh për ta. Hajde. Thuje, ça kishe pas qef mu bo në Kosovë? Kom pas qef mu knaq, kom pas qef me punu, Kom pas qef mu gëzu, kom pas qef me pas krejt, jo veç unë ja te. Po, valla, është ke puna. S'pe dojmë njoni shuqin. E këna shu këtë. Ja, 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 ja. S'pe dojmë njoni shuqin. Ja, ja, ja. Edhe vallaj, s'ko më bo, po të në kurrë mirë, pa e desh në njoni shuqin. Valla, ma këshna desh edhe, kur po zdi në shime ka një herë. Si po zdi në pisha të rejat e, të rit, që ka që po më zemra. Edhe vallaj, nuk po ngucën me vetje, po duhen me vetje, po, po, larë janë. Pse kushtet s'kanë? Jenë met, jenë met, jenë met rinia, jenë met djemnia, jenë met thëj se gati sa koqo. Ko, ata kryesorët ku kanë shkue posh nonën edhe një gomë, ku kanë shku dhe njerëzi me met pa men, ka, a jaroni, ka. A kujtën ai që është ma i zotit se unë e se tia?